Reshjet e dendura të shiut të 8 nëntorit kanë lënë pas pasoja të konsiderueshme në Mirditë. Dalja nga shtrati e lumit Zmeja përmbyti banesa e tokë bujqësore, si dhe u shkatëruan disa akse rrugore, ura në fshatin Tarazh dhe periferi të qytetit të Rëshenit. Kryebashkiaku i Mirditës Albert Mëlyshi ka evidentuar të gjitha dëmet e shkaktuara dhe shumë shpejt do të ketë një faturë financiare, ndërsa ka nisur ndërhyrja në pikat më problematike. Kemi identifikuar gjithë dëmet që ka shkaktuar përmbytja në ura, në tokë bujqësore, në stalla, në blegtorish, në qendra shëndetësore. Kemi identifikuar gjitha dëmet, po nxjerrim, po themi pak a shumë të gjitha dëmet dëshirë në shifra cilat kanë qenë dëmet që ka shkaktuar. Bashkia Mirditë është një bashki me burime financiare të vogla. Nga të ardhurat e veta është e pamundur që Bashkia Mirditë të mund të rikuperojë dëmet që janë shkaktuar nga përmbytja. Bashkia Mirditë ka gati projektin e reabilitimit të lumit Zmeja, i cili do dërgohet për financim në qeveri dhe organizata të tjera. Ndërhyrja parashikon shmangjen e përmbytjeve e njëkohësisht kthimin në mjedis atraktiv për qytetarët. Dhe që të mund të i kuadrojmë lumin Zmeja në mënyrë që atë projekt ta paraqesim qeveri apo kudo që mund ta financojmë, që të mund të e para ta zhvillojmë atë zonë duke e hequr në këtë mënyrë përmbytjet, dhe e dyta ajo zonë mund zhvillohet edhe potencialisht për qytetarët, për shëtitur dhe për tjetë një zonë e frekuentuar edhe nga qytetarët. Në harkun kohor të 10 orëve në territorin e bashkisë Mirditë ran rreth 50 mm shi, duke nxjerrë edhe një herë në parë rrezikun që paraqet lumi Zmeja dhe nevojën për ndërhyrje sa më të shpejtë.